Zonja dhe zotrin, ju përshëndes. Në 24 orët e fundit ka një rënje të rasteve të reja të zbuluara. Janë vetëm 6 persona që rezultuan të prekur dhe këta me lidhje familjare me të prekurit e tjerë, ndërkohë janë shëruar 13 persona. Mjekët në Lezhë refuzuan shpërblimin duke kërkuar edhe ata 1.000 euro në muaj, por kryeministri Edi Rama sqaroi se shpërblimi është vetëm për mjekët që janë në vijën e parë të zjarrit. Nga Lezhë reagoi edhe presidenti Meta. Kryeministri Boris Johnson e kaloi natën në spital në kujdes intensiv për shkak se gjendja e tij shëndetësore u rëndua, edhe bashkëshortja e tij shtatzën ka rezultuar e prekur nga koronavirus. Qeveria italiane aktivizoi një paketë ndihme financiare për bizneset e goditura nga kriza. 400 miliardë euro do t'i jepen ndihmë financiare bizneseve, edhe Greqia nisi aktivizimin e një pakete financiare disa miliardë euro. Në 24 orët e fundit fatmirësisht ka një rënje të rasteve të reja të zbuluara me koronavirus. Janë vetëm 6 persona që rezultuan të prekur dhe këta me lidhje familjare me të prekur të tjerë. Ndërsa janë shëruar 13 persona. Do të lidhemi me Alma Demiraj. Në Alma, të përshëndes. Shifra e të prekurve pra ka shkuar në total në 383, por ka dhe një rënje të prekurve të rinja. Është ky tregues se infektimet po zvoglohen? Presim pak qase sepse duket se kemi një problem me audion në lidhjen e drejt për drejt me Alma Demirajn. Alma, më dëgjon? Atëherë shkojmë në Elbasan ku është zbuluar një rast i ri prekur me koronavirus. Ai dyshohet se është infektuar nga një tjetër person me profesion kasap i cili ka qenë në punë deri vonë. Gjysmë 46 vjeçar është i prekuri i 11 në qytetin e Elbasanit. Nga ajo që kemi mësuar, zotria kishte një lokal, një restorant të cilin fatkeqësisht e ka mbajtur të hapur përtej rregullave, pra edhe gjatë ditëve të ndalimit të qarkullimit në qytet. Ndërkohë drejtoria e shëndetit publik sot do të marrë mostrat edhe në familjen e 46 vjeçarit, por edhe të personave të tjerë të cilët kanë frekuentuar këtë lokal dhe dyshojnë mos jenë bartës të sëmundjes. Bëhet fjalë për 17 të prekur tashmë në Korçë, ndërkohë që rasti më i fundit është pikërisht një punonjës i policisë së kufirit. Bëhet fjalë për shefin e personelit të këtij institucioni, i shtohet pra listës së personave të prekur, pavarësisht se gjendja e tij shëndetësore është e mirë dhe ai ndodhet i karantinuar në kushte shtëpie. Nga informacionet që ne kemi marrë, personi ka patur një marrëdhënie miqësore dhe dyshohet se infektimi ka erdhur pikërisht nga një tjetër punonjës i policisë në Korçë, i cili 2 javë më parë u dërgua në Tiranë, por që fatmirësisht sot ka lënë spitalin duke u konsideruar si një person i shëruar nga kjo sëmundje. Mjekët dhe infermierët në Lezhë refuzuan që të marrin shpërblimin e dhënë për muajin mars. Mjekët kryesisht të urgjencës po përballen çdo minutë me rrezikun e COVID-19 prej gati një muaj. Qeveria shqiptare premtoi për ta shpërblim 500 euro dhe 1.000 euro për periudhën e emergjencës së COVID-19, por në pagën e këtij muaji, mjekët e urgjencës së Spitalit Rajonal të Lezhës, bashkë me rrogën, kanë patur vetëm një 5.000 lekësh të reja, plus si shpërblim për këtë periudhë. Një shpërblim i tillë për ta është mjaft qesharak, pasi qeveria nuk po mban premtimet. Ata kërkojnë që këto para të shkojnë për familjet në nevojë. Mjekët thonë se nuk do ndërpresin për asnjë ditë punën, por shprehin të indinjuar për mungesën e vlerësimit për ta. Spitali Rajonal Lezhës dhe në veçanti urgjenca e spitalit, gjithë ditë ka qenë ngatishmëri të jashtëzakonshme, plus me këtë rastin e Covidit, ngatishmëria është 120%. Ne kemi punuar dhe do vazhdojmë punojmë me të njëjtin devotshmëri, me të njëjtin pasion për të shërbyer gjithë rrethin e Lezhës. Lidhemi tani direkt me kolegun Muhamet Veliu, sepse në lidhje me këtë reagim të mjekëve ka patur një koment nga kryeministri Edi Rama. Muhamet, përshëndes, cili ka qenë reagimi i kryeministrit?
Ilir, gjithashtu përshëndetje, Kryeministri Edi Rama ka reaguar përmes 2 mesazheve në Twitter. Kryeministri Edi Rama thot, unë kam thënë shqip që do të paguajmë 1.000 euro mbi pagën për mjekët e infermierët në vijën e zjarrit. Kush ka ngatruar vijën e zjarrit në spitalet Covid e në autoambulanca me detyrën e bluzës së bardhë në territor duhet të kthjellohet e të mos turpëroj bluzën e bardhë. Ndërsa pjesa e dytë e mesazhit të kryeministrit Ilir vjen në një formë paralajmërimi. Kush i nxit nga jashtë kërkesat për shpërblime e pas një sens bën politikën e mbrapsht ka bërë gjithnjë dhe do të ndëshkohet nga populli. Kush nga brenda bëhet mash politike cënon misionin e shenjtë e moralin e bluzave të bardha në këtë luftë dhe nuk do të justifikohet në vijim. Kjo është përgjigja e kryeministrit Edi Rama Ilir për mjekët e spitalit rajonal të Lezhës, por që vlen edhe për të gjithë mjekët në spitalet e Shqipërisë. Muhamet, sot u diskutuan edhe dekretet e presidentit Meta, cili ishte vendimi i mazhorancës. Komisioni parlamentar i ligjeve u mblodh online dhe i ka rrëzuar që të dyja këto 2 dekrete dhe i çon ligjin, aktin normativ për ofolënia kalon prapë parlamentit për ta votuar diskutuar, sikurse edhe ligjin për pronat. Përsa i përket aktit normativ të qeverisë për ofolën për cilin presidenti ka shpallur pakënaqësitë e tij dhe ka argumentuar duke e kthyer kuvendit, relatori i këtij akti normativ Adnor Shameti tha se akti normativ gjendet i harmonizuar dhe nuk krijon mbivendosje me legjislacionin vendas që parashikon masa parandaluese të marra nga organet administrative në rastet e përcaktuar në ligj. Ndërsa përsa i përket ligjit për pronat, relatoria Klodilda Bushka tha se ky ligj u miratua në parlament pas konsultimeve me Komisionin e Venecias dhe pikërisht opinioni i Komisionit të Venecias është reflektuar në ligj. Muhamet, falenderoj për këtë lidhje. Presidenti Ilir Meta ishte në Shkodër dhe në Lezhë, ai kërkoi nga shkodranët të qëndrojnë në shtëpi, ndërsa nga Spitali i Lezhës tha se çdo premtim i dhënë ndaj mjekëve duhet mbajtur. Presidenti Ilir Meta vizitoi sot 2 qytete të prekura nga Covid-19. Në Shkodër dhe Lezhë, kreu i shtetit foli për menaxhimin e situatës dhe u kërkoi qytetarëve të qëndrojnë në shtëpi. Unë besoj se përmes gjurmimit efikas të gjitha rasteve të evidentuara dhe përmes testimeve të realizuara për shkak të kësaj gjurmëshmërie do të arrijmë të izolojmë të gjitha ato rastet në mënyrë që të mos kemi një shpërndarje të mëtejshme, por përkundrazi të kemi një shërim të gjithë personave të prekur dhe të gjitha vatrave të krijuara deri tani. Në Lezhë, presidenti foli dhe për situatën e krijuar në urgjencën e spitalit rajonal të qytetit, duke thënë se mendonte që çdo premtim i dhënë do të mbahej. Meta foli dhe për emigrantët, që këto ditë i drejtohen kufirit grek për të kthyer në shtëpi. Pas një diskutim që duhet bësh çdo përpjekje për të garantuar të drejtat e tyre kushtetuese dhe sipas konventave ndërkombëtare, por duke patur konsiderat edhe këtë situatë, pra mbrojtjen e tyre dhe të gjithë qytetarëve tanë përmes garantimit të procesit të karantinimit apo dhe të bërjes teste në gjitha rastet ku ka shqetësime apo ardhur në vend të përpiqen të evitojnë sa të jetë mundur lëvizjet në këtë periudhë. Megjithatë, në gjitha rastet duhet bëj çdo përpjekje dhe ata duhet të ndjekin rrugën e bashkëpunimit edhe me ambasadat tona edhe me konsulatat tona. Do të shkojmë tani sërish tek Alma Demira. Alma, të përshëndes, shifra e të prekurve ka shkuar në total pra 383, por ka dhe një rënje të prekurve të rinja. Është tregues pra ky se infeksioni po zvoglohet, infektimi pra i banorëve? Parashikuar nga epidemiologët që në javën e 5 që kur nisi Covid-19 në vendin tonë të kishte një rënje të numrit të pakën të rasteve të reja të infektuara me Covid-19. Dhe sot le të themi është dita e parë që kur nisi kjo epidemi që kemi numrin më të madh të shëruarve gjatë 24 orëve dhe më pak të infektuar, pra vetëm 6 raste të infektuar gjatë 24 orëve dhe këta janë 4 në Tiranë, 1 në qytetin Elbasanit dhe 1 në Korçë. Fatmirësisht patur
Shkodër ku pati një shpërthim të virusit. Duket se kemi një problem me audion me Alma Demirajn, le të dëgjojmë deklaratën e Ministrisë së Shëndetësisë. Në 24 orët e fundit janë identifikuar 182 persona të dyshuar me COVID-19, të cilët janë raportuar nga urgjenca mjekësore, nga mjeku i familjes dhe nga njësitë vendore të kujdesit shëndetësor. Nga këta persona, 6 prej tyre kanë rezultuar pozitiv, 4 gjenden në Tiranë, 1 në Elbasan dhe 1 në Korçë. Kjo e qonë numrin e personave të testuar në 2753 dhe nga të cilët janë identifikuar si COVID-19 pozitiv 383 raste. Betejën me këtë sëmundje e kanë humbur 22 qytetarë, të cilët kanë pasur forma të rënda të sëmundjes, si dhe sëmundje të tjera bashkëshoqëruese. Gjatë 24 orëve të fundit, 15 qytetarë janë shëruar nga kjo sëmundje dhe e çojnë numrin e të shëruarve nga COVID-19 në 131. Gjithashtu, ju informojmë se 67 persona ndodhen të shtruar në shërbimin e sëmundjeve infektive në QSOT dhe 5 prej tyre janë në terapi intensive. Ndërsa në spitalin Shefqet Ndroqi ndodhen të shtruar 7 persona, prej të cilëve 6 janë në terapi intensive dhe 3 pacient janë të intubuar. Dua të theksoj që deri më tani ne vërejmë se kemi disa vatra të cilat i kemi identifikuar në Tiranë, në Korçë, në Elbasan, në Shkodër, në Durrës, por që kryesisht janë vatra familjare. Kjo edhe për shkak të masave të distancimit social apo distancimit fizik të cilat janë marrë deri më tani. Ajo çka është e rëndësishme është që qytetarët duhet të zbatojnë rregullat në mënyrë që edhe vatrat brenda familjes, pra ato vizitat familjare apo shkuarje në raste të mortit apo element të tjerë të gëzimit, të datëlindjeve e tjerë, jemi në një kohë pandemie dhe duhet të zbatojmë të gjitha rregullat në mënyrë që edhe vatrat familjare të mos i kemi kaq siç i kemi pasur deri tani. Thirrjet nga autoritetet dhe veçanërisht sensibilizimi që i bëri media duket se po jep efekt të paktën në disa qytete të mëdha për të respektuar distancimin fizik. Andi Bora bëri një vëzhgim në Tiranë gjatë orëve të lirisë kufizuar. Krahasbërja së pazareve ditore, marrja e shërbimeve të ndryshme nga ana e qytetarëve është një nga arsyet pse ata dalin nga shtëpitë e tyre. Por pavarësisht radhëve të krijuara në institucione apo biznese ku merren këto shërbime, duket se nga ana e qytetarëve ka një ndërgjegjësim më të madh. Ata kanë filluar të ruajnë një distancë fizike mes tyre. Sigurisht. Po. Apo të kalojnë. Ju vetë po përpiqeni besoj. Po. Normale. Për të mirën tonë, pastaj për të mirën të gjitha. Respektohet deri tani këtu po të fruta perimet jo. Respektohet në të fruta perimet ishin çik më gjeshur tani me këto kushtet që vini dhe me gjobat që ndërhini dhe ju për shembull që ndihmojnë në këtë punë, sigur bëhet distanca. Njerëzit fillojnë janë ndërgjegjësuar dhe kështu duhet bëhet se për veten tonë çdo gjë. Çdo njeri tani nga vetë, kupton, pastaj duhet të ruaj veten, të ruaj edhe tjetri. Gjithsesi kush e respekton për veten e vet. Ne po respektojmë sa mund. Ka që respektojnë, ka që se respektojnë. Po e respektojmë, sa mundohemi ta respektojmë. Pavarësisht se i kisha atë maskën, po nuk e kam bërë. Bavem se për të mirën tonë, për shëndetin tonë, për të gjithë. Dyqanet apo tregjet e fruta perimeve së fundmi kanë rezultuar problematike, por megjithatë, duket se edhe në to ka një ndërgjegjësim më të rritur nga ana e qytetarëve për sa i përket krijimit të distancës fizike. Jo, patjetër. Ne po e respektojmë, po, si tani, dhe të tjerët. Zakonisht këtu respektohet. Ajo çfarë shihet problematike është se në këtë treg kërkohet që qytetarët të mos e prekin mallin pa doreza, por megjithatë ka qytetarë të cilët dorezat nuk i përdorin.
Me rregullat e reja, qytetarët tashmë kanë çdo ditë në dispozicion 90 minuta kohë për të dalë për të bërë pazaret apo për të marrë shërbime të ndryshme, por duke pasur parasysh respektimin e distancës fizike nga njëri tjetri, si edhe përdorimin e dorezave dhe maskave kur shihet e nevojshme. Për Top Channel, Andi Bora. Në Shqipëri këto ditë janë bllokuar edhe shumë të huaj. Një pjesë ishin turist në Vlorë, disa familje gjermane dhe franceze janë detyruar nga kushtet që të vijojnë pushimet e tyre të gjata. Në plazhin e vjetër pranë pyllit të sodës në Vlorë, prej 3 javësh, koronavirusi ka bllokuar edhe disa familje të huajsh. Kjo familje gjermane me 2 fëmijë dhe një çift francez kishin ardhur për pushime me rulotat e tyre, por mbyllja e kufive i la në Shqipëri më gjatë nga sa kishin planifikuar. Kam kontaktuar me ambasadën gjermane në Tiranë, e cila më informoi se është e pamundur të kthehem në Gjermani. Nuk kemi frikë nga virusi, po përpiqemi ta marrim qetë këtë situatë, por do të donim shumë të provonim ushqimet tradicionale të Shqipërisë. Fqinj prej koronavirusit, gjermanët janë bërë me këtë çift nga jugu i Francës. Udhëtojmë prej 8 muajsh. Jemi nisur nga Franca drejt Turqisë, por në kthim mbetëm në Shqipëri, ku po shijojmë natyrën e bukur. Nuk ndihemi të vetmuar pasi kemi edhe familjen gjermane tashmë miq tan. Ndihmojmë njëri tjetrin, por edhe banorët e Vlorës vinë dhe na ndihmojnë. Kemi kontaktuar me ambasadën franceze, e cila na ka orientuar si të përshtatemi me qytetin dhe ku të blejmë ushqime. Prost. Prost. Mesazhi që të huajt e izoluar në brigjet e Vlorës na japin sot është qëndroni të qetë se çdo gjë do të shkojë mirë. Edhe drejtësia është pezulluar në gjykatat e gjithë vendit me kërkesë të Këshillit Lart Gjyqësorit zhvillojnë vetëm procese të urgjente, por edhe ato me kushte të forta sigurie, me maska dhe doreza dhe me pak persona brenda. Mbas këtyre dyerve po zhvillohet procesi me kërkuesi Zeta Xhini, i cili në situatën e pandemisë COVID-19 kërkon të shkojë në shtëpi e për jedhim të ndryshojë masa e sigurisë, pasi, sipas tij, në burg i rrezikohet jeta në kuadër të përhapjes së virusit COVID-19. Deri më tani ka një fluks të madh kërkesash, veçanërisht të paraburgosurve, po edhe të atyre të burgosurve të cilëve nuk përfitojnë nga akti normativ për të shkuar me leje të posaçme në shtëpi dhe për të karantinuar. Por drejtësia do të qëndrojë e pezulluar deri në datën 22 prill, sipas një vendimi të dytë të marrë nga Këshilli Lart Gjyqësor, një vendim i cili është afishuar nga dona ambientet e gjykatave dhe ku gjithmonë të rriqet vëmendja për të mbajtur parasysh kushtet dhe distancën për mos përhapjen e virusit COVID-19 në gjykata. Në këtë kuptim, gjykata do të vazhdojnë të punojnë në distancë dhe të vetmet shërbime që ofrohen nga gjyqësori dhe drejtësia do të jenë pikërisht shqyrtimi i kërkesave të avokatëve. Por edhe këto kërkesa është ndaluar të depozitohen pranë sekretarive përkatëse, pra që do të thotë duhet të ketë një shërbim të distancuar e për jedhim. Avokatët njoftohen që kërkesat e tyre t'i dorëzojnë përmes postës. Po çfarë do të thotë drejtësi e pezulluar? Së pari, publiku e ka të ndaluar të hyjë në sallë në kuadër të masave të ndërmarra, përfshi edhe median. Të vetmit që hyjnë në një seancë janë palët, avokatët, prokurori dhe gjykata. Rreziku i dytë lidhet me afatet e paraburgimit, po sidoqoftë në këtë pikë prokuroria po tregohet e kujdesshme dhe po dërgon për gjykim një sër çështjesh. Ky fenomen vërehet veçanërisht në gjykatën penale të Tiranës, e cila gjithashtu nuk e lejon publikun, referuar edhe aktit normativ për gjykata dhe gjykim pa publik. Teksa Këshilli Lart Gjyqësor nënvizon dhe thekson se duhet të shqyrtohen vetëm çështjet urgjente dhe të ngutshme. E tillë ishte edhe procesi me të dyshuar Heneri Çili e të tjerë, një seancë e cila po mbahet pikërisht në katën e parë të gjykatës kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit dhe që ka lidhje me kompetencat. Menjëherë pasi kjo dosje i kaloi nga gjykata e Përmetit, kaloi për referencë prokurisë së posaçme SPAK. Dhe siç kuptohet, të gjithë, gjyqtar, avokat dhe prokuror, veç tunikës, kanë vendosur për të ruajtur jetën dhe tjetrin edhe maskën. Për Top Channel, nga gjykata kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, Anila Hoxha. Mbritën në Shqipëri 6 autoambulanca të kompletuara me gjitha pajisjet mjekësore. Këto mjete dhuruar Ministrisë së Mbrojtjes do të shërbejnë në luftën kundër koronavirusit.
Është protokolli i duhur për të. 6 autoambulancat e mbritura sot janë mjetet e para të siguruara fal grantit të qeverisë turke të akorduar për Ministrinë e Mbrojtjes dhe për forcat e armatosura. Në kuadër të modernizimit të forcave të armatosura, dua të shpreh mirënjohje dyfish edhe në emër të qeverisë shqiptare për Turqinë, miken edhe aleatën tonë që na u gjend në këto ditë vështira, edhe pse po përballet edhe vetë me pandeminë edhe me këtë armik të padukshëm. Në fakt ato janë vetvete një mini urgjencë, janë një mini spital, janë të mirë pajisura me të gjitha elementët, teknologjinë, pajisjet e duhura që nga respiratorët për rrugët e frymarrjes, te kompletimi me kompletet e imobilizimit për frakturat, aparatet ORL dhe gjithë mjetet e tjera të mjekimit të ndihmës shpejt, që sot këto autoambulanca do të jenë pjesë operacionale e forcave të armatosura në kuadër të emergjencave civile, por ato në rast nevojë do t'ja tashohen, siç e tham, edhe spitalit të traumës për përballimin e nevojave urgjente në rastin e aksidenteve apo urgjencave të tjera mjekësore, duke qenë që për shkak të situatës krijuar nga Covidi në këtë spital po kryhet sot një pjesë e mirë e gjitha shërbimeve mjekësore që deri dje kryheshin në qendrën spitalore universitare Nën Tereza. Për të mësuar se cila është gjendja aktuale e kryeministrit Boris Johnson, do të lidhemi tani me korrespondentin e Top Channel në Londër, Arben Manaj. A ka pasur Arben njoftime nga qeveria për gjendjen shëndetësore të zotit Johnson që nga momenti kur është futur në terapi intensive? Ilir, përshëndetje, jam këtu afër një spitalin në linje të Londrës, pasi edhe këtu nuk na lejon të filmojnë. Imagjino pastaj se çfarë komunikimi ka për media. Gjithsesi, lajmi më i fundit nga zyra e shtypit e kryeministrit është se kryeministri Boris Johnson është në gjendje më të mirë, vazhdon të jetë në terapi intensive, nuk është me ventilator dhe nuk ka pneumoni. Kjo është pikërisht ajo që konfirmojnë zyrtarët e Downing Street. Ka një presion madh nga mediat që qeveria britanike jetë sa më hapur lidhur me gjendjen shëndetësore të kryeministrit Boris Johnson. Ndërkohë, një nga ministrat e tjerë të qeverisë, një ministër i rëndësishëm si Michael Gove, njoftoi më herët se edhe ai është vendosur në vetë izolim për shkak se një nga pjesëtarët e familjes së tij ka shfaqur simptoma të koronavirusit dhe pse jo vetë ministri në fjalë. Arbena, ka vakum pushteti aktualisht pasi siç e theti edhe ministri tjetër i rëndësishëm u fut në vetë izolim? Ky është një shqetësim i madh në politikën britanike pasi ministri i cili saktuar të zëvendësoj Boris Johnson në kohën që ai do të jetë në terapi intensive dhe me çduket edhe për disa javë derisa të dalë andaj, është një ministër, siç është ministri i jashtëm, i cili ka vetëm një vit përvojë në qeverisje. Mendohet që qeveria britanike ndryshe nga amerikane ku nuk ka designated survivor, por është një vendim më kolegjal. Mendohet që qeveria do të jetë ajo që do të vendosë në bashkëpunim me të gjithë anëtarët e kabinetit për elementet kryesore, për shembull siç mund të jetë pas disa ditësh, çështja nëse duhet të reagojnë masat e shtrëngimit social e kështu me radhë. Por për momentin duket se gjithçka është duke operuar në rregull, mbetet të shihet cilat do të jetë gjendja shëndetësore e kryeministrit Boris Johnson, pasi thuhet në njoftimin e qeverisë se ai ishte në humor të mirë, por kujtojmë se vetëm para 18 orësh u tha njëjta gjë që ishte në humor të mirë dhe pastaj në mbrëmje doli që kryeministri Boris Johnson kishte përfunduar në terapi intensive. Një fakt është interesant nga mjekët specialistë, të cilët thonë se kushdo person që hyn në terapi intensive shanset për të mbijetuar janë 50 me 50%. Gjithsesi le të besojmë versionin zyrtar të qeverisë britanike. Arben, falenderoj. Qeveria italiane ka bërë gati një paket 400 miliard euro në ndihmë të biznesit goditur shumë rënd nga kriza me koronavirusin. Italia ka prezantuar një paket rekord stimulimi prej 400 miliard eurosh për të ndihmuar biznesin e dëmtuar nga izolimi një mujor që ka gjasa të vijojë dhe për shumë javë të tjera. Kryeministri Giuseppe Conte i kërkoi italianëve të tregoheshin të duruar përballë një pandemie që deri më tani ka marrë më shumë se 16.500 njerëzish në vend dhe që kalon me miliona njerëz, të paktën përkohësisht pa punë. Ne së shpejti do të shohim një pranverë të re për Italinë, por për momentin duhet të qëndrojmë në shtëpi, tha lideri italian në një fjalim në televizion. Programi i shtohet 340 miliard eurove huat mbështetura nga qeveria të njoftuara muajin e kaluar. Vi annuncio con il decreto appena approvato
Me një dekret që sapo është miratuar, ne do të japim një ndihmë të menjëhershme prej 400 miliardë euro kompanive tona të vogla, të mesme apo të mëdha. 200 miliardë euro do të jenë për tregun e brendshëm dhe 200 miliardë euro të tjera do të jenë për të mbështetur eksportet. Per potenziare il mercato dell'export. Conte tha se kjo ishte ndërhyrja më e fuqishme në historinë e vendit. Emergjenca shëndetësore e Italisë është edhe emergjencë ekonomike dhe sociale në të njëjtën kohë, tha Conte. Qeveria ka bërë të ditur po ashtu se do të ndërmarrë hapa për të mbrojtur dhe kompanitë italiane të dobësuara nga kriza ekonomike në mënyrë që ato të mos lihen pas nga konkurrent të huaj. Italia po sheh një rënje të rasteve të reja të koronavirusit ditët e shkuara dhe numri i viktimave po stabilizohet ngadalë. Por të hënën pati një tjetër rritje me 636 viktima të regjistruara, ndërkohë që një ditë më herët shifra ishte 525. Për ekspertët rënja është një hedhënë e rëndësishme që mund të çojë me gjas drejt zbutjes së izolimit strikt të vendit, por ata edhe tërheqën vëmendjen se është ende herët për të ndryshuar strategji dhe për të ulur vigjilencën. Edhe Greqia ka përgati një paketë ndihme për biznesin. Do të lidhemi tani me Artur Biben. Artur, të përshëndes, çfarë përfshin kjo paketë ndihmesh? Përshëndetje Ilir, në fakt qeveria greke ka punuar në dy fronte. Fronti i parë është ai parandalimit të situatës me Covid, me masat e marra, përpaksimin pra izolimi dhe në kufizimin e qarkullimit, dhe fronti i dytë ai më i rëndësishmi është fronti ekonomik. Qeveria greke ka zgjeruar fashën e të gjithë bizneseve të cilët do të marrin pjesë në skemën e subvencionimit ose të mbështetjes qirave Ilir, pra që nga sot të gjithë bizneset në vend që janë të prekur apo janë të mbyllur nga qeveria, do të aplikojnë për të paguajtur për 3 muajt e ardhshëm qiran 40% më pak. Gjithashtu, masat janë marrë edhe për të dhënë 1.8 milion grekëve, një ndihmë prej 800 euro në muaj, është një paketë ndihme pra për muajin prill, dhe me sa duket kjo do të vazhdojë edhe në muajt e ardhshëm. Më herët që qeveria njoftoi se do të bëj presion Bashkimit Evropian dhe sistemit ekonomik të këtij bashkimi për të shtuar ndihmën e shtresave në nevojë. Në fakt qeveria greke ka një jastëk, ta quajmë kështu, për 37 miliardë euro Ilir. Ky jastëk pra do të shpërndahet në 3 grupe të caktuara, do të suportojë tema se turizmi, bëhet gati një paketë për turizmin, është subvencionuar media, sot përveç paketës me këset e pagesave apo me reklamës shtetërore, sot u dha edhe 11 milion euro të tjera për faqet e internetit informuese. Gjithashtu do të vazhdojnë edhe planet e tjera të qeverisë. Ideja është pra sa më shumë investime tani për të mbështetur ekonominë, aq më pak do të duhet për të shpëtuar vendin pra nesër nga recesioni, i cili vlen të përmendet se llogaritet që do të jetë 2 shifror gjatë vitit 2020. Ilir. Artur, falenderoj për këtë lidhje. Sipas statistikave në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, më të prekur nga koronavirusi janë afroamerikanët. Një tjetër rekord i trisht vjen nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për koronavirusin. Sipas Universitetit John Hopkins kanë humbur jetën 1150 persona në 24 orë, për një total që shkon në kuotën e 10.783 viktimave, ndërsa të prekurit janë mbi 366.000. Pavarësisht këtyre të dhënave, presidenti Donald Trump vazhdon të shfaq optimizëm. Ne do të dalim nga kjo krizë me më shumë forcë, unitet dhe vendosmëri, ka thënë ai, duke shtuar se SBA do të rihapet më shpejt nga sa njerëzit mund ta mendojnë. Ai ka përsëritur se kjo do të jetë një javë ashpër, por se ka një dritë të jashtëzakonshme në fund të tunelit. Presidenti amerikan Donald Trump thot se SBA ka administruar 1.790.000 teste koronavirusi, më shumë se çdo vend tjetër në botë. Kur bën teste ke edhe raste, për ndryshe nuk do të di asgjë nëse ka të infektuar. Njerëzit që ndrojnë në shtëpi dhe ti nuk di asgjë, por ne kemi bërë 1.790.000 teste në të gjithë vendin, më shumë se çdo shtet tjetër në botë. Ndaj ne kemi edhe më shumë raste. Por ndërkohë nga Chicago vijnë statistika të zymta që tregojnë se koronavirusi po rëndon më shumë mbi amerikanët me ngjyrë. Banorët me ngjyrë të Chicagos përbëjnë gjysmën e të gjithë rasteve të koronavirusit në qytet dhe më shumë se 70% e numrit të viktimave, pavarësisht se përbëjnë vetëm 30% të popullatës së qytetit. Të tjera qytete amerikane me popullata të mëdha me ngjyrë, përfshirë Detroitin, Milwaukee, New Orleansin dhe New Yorkun, janë bërë vatra të nxehta të koronavirusit. Edhe pse koronavirusi është quajtur eliminuesi i madh,
Të dhënat sugjerojnë se vulnerabiliteti ndaj infeksionit mund të ndryshojë nga zona në zonë. Në Michigan, afroamerikanët përbëjnë 14% të popullatës, por regjistrojnë 33% të rasteve të koronavirusit dhe 41% të viktimave, ndërsa të bardhët zënë 23% të rasteve në Michigan dhe 28% të viktimave. Për herë të parë nga Kina nuk janë raportuar më raste vdekje nga koronavirusi. Të martën Kina nuk raportoi asnjë rast të vdekjeve nga koronavirusi. Kjo është hera e parë që në publikimin e të dhënave ditore për virusin nuk figuronte asnjë viktim. Komisioni Kombëtar i Shëndetit tha se të infektuar janë 32 raste të reja, nga 39 që ishin të hënën. Qeveria kineze është nën sy të komunitetit ndërkombëtar, nëse po raporton shifrat e sakta apo jo. Ajo thot se që nga shpërthimi i epidemisë, më shumë se 3.331 persona kanë humbur jetën dhe 81.720 të tjerë janë konfirmuar si të infektuar. Të gjitha rastet që u konfirmuan të martën kishin mbërritur në vend nga jashtë. Kina është e shqetësuar se një valë dytë infektimesh mund të ndodhë nga personat që vinë nga vende të tjera. Tashmë, Kina ka mbyllur kufirin për të huajt, përfshirë ata me viza apo leje qëndrimi. Fluterimet ndërkombëtare janë reduktuar me 2 linja ajrore kineze, por zyrtarët e Wuhanit, qytetit ku u paraqit për herë të parë virusi në dhjetor të vitit kaluar, kanë revokuar statusin pa epidemi në 45 vend banime për shkak të shfaqjes së rasteve pas simptoma dhe për arsye të tjera të paspecifikuara. Rastet pas simptoma i referohen dikujt që e bart virusin, por që nuk shfaq pasoja. Kina filloi të raportonte për këto raste në fillim të prillit. Më shumë se 1033 pacient janë në nënvëzhgim mjekësor. Në Francë, në zonën e Parisit, numërojnë viktimat më të shumta. Agjencia e lajmeve AFP ka hyrë në repartin e kujdesit intensiv në një spital Covid. Rajoni Île-de-France në Francë është një prej më të goditurve nga pandemia e koronavirusit, me njësitë e kujdesit intensiv në spitalet e tij që janë në zemër të betejës. Agjencia e lajmeve AFP ofron një shikim të asaj që ndodh në këto njësi në një spital në jug të Parisit. Franca raportoi të hënën 833 viktima të reja nga koronavirusi, shifra më e lartë ditore kjo që kur shpërthimi ka filluar në vend. Numri total i viktimave që kanë humbur jetën pasi kanë rezultuar pozitiv për COVID-19 tani ka shkuar në 8.911, ndërsa numri i infektimeve në 98.010. Ministri i Shëndetësisë Olivier Véran thotë se vendi nuk ka arritur ende pikun e epidemisë, pas të cilit vjen edhe zbritja. Franca bashkë me Gjermaninë kanë lënë tashmë pas Kinën për sa i përket bilancit të koronavirusit. Kancelaria gjermane Angela Merkel tha një ditë më parë se pandemia përfaqëson sfidën më të madhe me të cilën Bashkimi Evropian është përballur ndonjëherë dhe se qeveria e saj është e gatshme të kontribuojë për të ndihmuar bllokun ekonomikisht. Pandemia ka marrë më shumë se 50.000 jetë njerëzish në të gjithë kontinentin evropian. Aktorët francezë çdo ditë dalin online për të lexuar pralla për fëmijët e izoluar. Çdo pasdite për 45 minuta, 10 fëmijë në Francë të moshës nga 5 deri në 12 vjeç drejtohen ekraneve të kompjuterave për të dëgjuar aktor profesionistë që u lexojnë pralla online. Për 6 vjeçaren Rafael, ky është një lloj ushtrimi imagjinar që e bën të ndjehet sikur po del nga izolimi dhe po ngrohet në ndjell. Ajo që më pëlqen më shumë te prallat është se ato nuk na tregojnë në foto dhe kjo është diçka e mirë, pasi ne mund të imagjinojmë gjithçka në mendjen tonë. Është sikur të dalim jashtë, sikur dalim nga izolimi dhe e gjejmë veten në ndjellin që shkëlqen dhe ngroh. Për vetë aktorët kjo është një histori solidariteti. Rafael Saudinos thotë se kishte hedhur një mesazh në Facebook dhe përgjigjet kishin qenë të panumërta. Asaj ishin bashkuar edhe shumë kolegë dhe për momentin kishte rezervë më shumë lexues nga sa i nevojiteshin. Ne, thot ajo, jemi artist, kemi nevojë për kontaktin me njerëzit dhe është e mahnitshme dhe e gëzueshme që të gjendemi qoftë edhe përmes internetit para fëmijëve që na dëgjojnë me shumë interes. Ne gëzohemi edhe nga fakti që ajo që po bëjmë është e dobishme, thot ajo. C'est une histoire d'amitié et de solidarité. Ideja më erdhi ashtu, kot regjistrova diçka, e hodha në rrjet dhe nuk u mendova dy herë. E ktheva në një ritual për fëmijët. Je suis pas un éléphant. Les éléphants ont une toute petite bouche. Quelqu'un t'a dit au revoir les
Më 18 prill, Lady Gaga, këngëtarja e famshme amerikane, do të zhvillojë një koncert që do të transmetohet live në të gjithë botën si një kontribut kundër virusit. Këngëtarja amerikane Lady Gaga ka njoftuar se do të mbahet një koncert kundër pandemisë së koronavirusit. Koncerti do të mbahet dhe do të transmetohet në të gjithë botën më 18 prill. Njoftimin Lady Gaga e dha në një konferencë shtypi virtuale, organizuar nga Organizata Botërore e Shëndetësisë. Për mua është një nder të ndihmoj me këtë event të jashtëzakonshëm që do të mbahet më 18 prill, në një kohë kur ne kemi nevojë të tregojmë historitë tona dhe të nderojmë punonjësit e shëndetësisë dhe veprimet e tyre heroike. Ne do të jemi në rrjete të ndryshme. Kjo pandemi globale është një katastrofë. Koncerti do të titullohet Një botë së bashku në shtëpi. Performancat online konsiderohen si një transmetim global në mbështetje të punonjësve të shëndetësisë dhe OBSH-s. Në koncert do të ketë edhe emra të tjerë të njohur si Andrea Bocelli, Chris Martin, David Beckham, Elton John, Johnny Legend, Keith Urban, Lang Lang, Paul McCartney, Priyanka Chopra Jonas, Shah Rukh Khan dhe Stevie Wonder. In the Në pjesën më të madhe të klubeve italiane të futbollit janë arritur marrëveshje për uljen e pagave të futbollistëve. Betejë për